Le prace dalszy mieć, gjo ishte recita, cilën zgjolla që të ndaj sot me ju. Qorba me mjal misri dhe kofsha pule. Për shëndetje të dashur mieq dhe mirë se ardhët. Për sëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recit. Pasi jemi tani në sezonin e vjeshtës, është koha pak e ftohtë dhe zakonisht në këto kohë kemi qarë diçka pak më të nxehtë. Sot të pregatisim një qorbë. Të pregatisim një nga qorbat më të vjetra, tradicionale, qorbën me mishpule, por këtë rrët do e bëjmë me mjal misri. Zakonisht, të gjitha mosat që unë i përdor i bëj pak më vogla, por ju si të qoftë mund që ta përshtat një recitan si pas nevojave të juaja, duke i difishuar të gjitha mosat që unë i përdor në këtë recit. Unë këto kam bërgati 4 kofsha pule, ose nëse i matni me gram, janë dykon 800 gram mishpule. Kofshat e pules i kam larë mirë, tani do vazhdoj që kështoj ujë këto. Vazhdojmë tani që t'i zijem kofshat e pules dikon për 20 minuta. Tani që mishi i pules është zier, e kam coptuar në copza më të vogla, por lëngon ku është zier mishi i pules e kam ruajtur. Pra këtu kam 1 liter ujë nga uji ku është zier mishi i pules. Tani në një jem pak më të thellë, në zjarë mesatar, do shtojmë 2 lugë gjilla gjalpë. Ju mund të bëni me margarinë ose me vaj. Ajo gjithmonë mbetet shija juaj, por gjalpi gjithmonë i jep një shije shumë më të mirë, sidomos çorbave. Tani të gjalpi shkrir, do vazhdojmë që ta shtojmë miellin. Unë sot po e pregatis me miell misri, por ju gjithmonë mund ta bëni edhe me miell të bardhë. Në total po shtoj 3 lugë gjilla miell misri. Dhe në zjarë mesatar, do e fërguar për 2-3 minuta, jo më shumë. Fërgojmë dhe resa të ndjenjë aromën e këndshme të mjellit të fërguar. Vazhdojmë tani mrejnda të shtojmë ujin, si që thashëm përshtojmë 1 liter uj, nga mishi i pules. Në shtojmë edhe 500 ml tjera ujë të thjesht. Vazhdojmë përzijem me njëherë. Qije, do shtojmë irzat e përzijera, dhe unë zakonisht i zgjedh irzat nga izvor Eurozaqin, sot dhe përdor këtë të kaltërtën. Vazhdojmë tani këtu e rikthejmë edhe mishin e pules, të brincuar kështu në copëzat e imta, dhe vazhdojmë që ta pregatisim tani edhe terbijen e qorbës, pra ajo që do e trash qorbën dhe do e lidhë. Dhe tani në një tjetër, kështu më të vogël, do shtojmë kos. Në total unë përshtoj 4 lugë gjilla kos. Një të kuqe të vezës. Shtojmë edhe pak lëng limoni. Dikon 2 lugë gjilla. Pak piper të zi. Përzije mirë, përsa fitojmë një mos të mirë homogjina. Dhe tani mosën e fituar në kasët e vezë, vazhdojmë që të shtojmë të qorba. Dhe vazhdojmë përzije edhe një herë të fundit. Do presim sa të merë valë edhe për një dhe në 2 minuta. Do vazhdojmë që shtojmë pak magdanos të freskët dhe qorba është gati. E shpejt, e lehtë, ekonomike, por me të vërtet me një shije shumë unike. Dhe tani në fond fare, do shtojmë pak magdanos. Unë po përdorim magdanos të ngrirë, po patët magdanos të freskët, do bëhet edhe më e mirë. Dhe pra të dashur miq, kjo ishte recita në cilën zgjolla që të ndaj sot me ju. Qorba me mjal misri dhe kofsha pule. Ideale për këtë sezon tani të vjeshtës. Nëse provoni, ju bëftë mirë. Deri në recitën e radhës, mbiteni të përshëndetur nga unë të dashur miq.